Belç TV për të qëndruar sa më pranë fermerëve në çdo stin të vitit, transmeton her pas here kronika informuese në lidhje me sektorin e buqësisë. Kronika sot do të njohë me disa nga shërbimet që kërkon vreshti në këto kohë. Sektori bujqësisë është një nga sektorët jetik dhe dominues në Dumre, duke i dhënë zonës një zhvillim të konsiderueshëm me kultura të ndryshme bujqësore. Një nga këto kultura mbi të gjitha dominuese është edhe vreshtaria, ku për vite me radhë fermerët pas eksperiencave të marra nga vendet fqinje kanë ngritur fermat e tyre në tokën mëm. Vreshtaria kërkon shumë shërbime, por përpara se ato shërbime të kryhen, nevojitet një informacion paraprak, ku mund të merren si nga agronomët përkatës, ashtu edhe në farmacitë bujqësore. Ne sot ishim në fermën e Vasjar Maljas, së bashku me profesor Shefqet Hysën, ku dhe u njohëm më nga afër me shërbime që kërkon vreshti në këtë kohë. Profesor, jemi në kohën kur vreshti kërkon dy shërbime kryesore. Cilat janë ato dhe si zhvillohen këto procese? Atëherë, me qenë se ne jemi këtu në vreshin e Zotit Medimalia, dhe unë përfitoj nga rasti për të dhënë disa udhëzime edhe fermerëve tjerë të cilët kultivojnë vresh me rrush, me ardhi rrushi. Në këtë moment që ne jemi, janë dy operacione që janë të rëndësishme. Herja, ose operacionet e gjelbër, da që quhen ato, të cilët mund të themi që fermerët, një pjesë e fermerëve i kanë përfunduar këto, por ka dhe fermat të cilat kanë pas më shumë punë dhe i kanë vënuar. Dhe çdo vënesë është e dëmshme, për arsye se ato që dalin nga trungu, kur herrim, ato thithin ushqimin dhe lënë dushyse dhe përrjedhoi edhe veshi rrushit ose cepi rrushit, që themi, është më i vogël. Operacioni i dytë, ose procesi i dytë që është në kohën e dur, tani janë trajtimet kimike. Muaj maj në gjuhën shkencore quhet muaj i vrugjeve. Pra, në muajin maj ka temperatura dhe lagështitë përshtatshme për zhvillimin e shpejtë të vrugut. Shkencërisht, vrugu kërkon qesh një grad temperatura aktive. Çfarë janë këto temperatura aktive që ta flasim më thjesht për teleshikusin? Atëherë, vrugu zhvillohet në temperaturat mbi 10 gradë. Dhe deri në 30-35 gradë, domethënë 30 gradë zhvillohet, pra midis këtyre temperaturave. Temperatura aktive është temperatura, mbledhim temperaturën e natës, po themi është 13 gradë, edhe ditën është 27 gradë, i bie 40 gradë. Pjestu për 2, 20. 20, heqim 11 gradë, që themi që pragu i zhvillimit vrugut, atëre nga 20, heqim 11, 9, 61, gradve temperaturat aktive ta pjestojmë me këto ditët, të më thënë, me 9 gradët, atëherë i bie 61 për 9, 6, 7 ditë. Pra mrena 7 ditëve, po të bie 10 mm shi, pra është e domosdoshme, atëherë kemi çfaqet të vrugut. Atëherë, unë do t'jap edhe ca shembuj praktik, do t'ndjekim edhe Vasjarin. Atëherë po shikojmë që ti po... Po, jemi në fazën e herjes. Pastrimin, ose herjen. Kërësit dhe trungut, por dhe trungut dhe të lastarit. Të lastarit, po. Atëherë, e kelon pak vonë. Po, jemi në përfundim, po ish pak me vones, po kam shumë, edhe normale vetë avash, vetë puna. Sa varietet i ke këtu? Ky ishtë Trebjano, sheshi zi, Trebjano, sheshi bardë më thanë. Sa hektar ke gjithsej, ose sa dylëm? Unë kam 15 dylëm. E ke në 3 parcela? Po, në 3 parcela, nga 5 dylëm. Po. Atëherë, mund nga demonstrosh një këtu për të reshikusit? Po. Ja kemi të ardhin këtu. Ja kjo. Kjo dhe ishte pak si e dobe vetë, ja ishte kjo. Po, pra ti hejt të gjitha këtoj që kanë dalë nga... Këte daloj për vitin tjetër. Këte dalosh për të... Për matullit. Për ta ashtrirë vitin tjetër, po. Ne do pastrojmë këtu në brena, qendrën. Të gjitha do që kanë dalë bitë trungë, e? Të gjitha këto, ja. Unë i bëj dy spërkatje për kalbzim, në sa fillon pa mbyllur cepi kokrët. Po. Që në qëshori, bje diku nga 20 qëshori. Po pra, atëherë fillon ajo. Por luftimi i mirë i tenis, ke më pak kalbzime.
Estrev Gjoshi, drejtori i shoqatës Afërdita, u dekorua sot në fshatin e tij të lindjes në Seferan me çmimin Nobel nga ambasadori global i paqes Luan Hysa. Një tjetër ceremoni dekoruese u zhvillua sot pran amfiteatrit Afërdita në Seferan, në vendodhjen e drejtorit të shoqatës Afërdita, Estrev Gjoshi. Ambasadori global i paqes Luan Hysa, bazuar në shoqatën që profesor Estrefi drejton, duke përfshirë këtu edhe aktivitetin e tij personal për popullin e Belshit, si investimet personale në infermieri, ekipet sportive të organizuara në shkolla, merr titullin qytetar nderi edhe nga institucionet shtetërore. Përshëndetje të gjithëve, mirë se ju gjetëm në Seferan. Ne sot jemi mbledhur në këtë takim të shkurtër por shumë simbolik, për një problem shumë madhor për zonën e Belshit, por edhe për pikërisht për Estrev Gjoshin, kryetari i shoqatës Afërdita, i cili ka dhënë disa kontribute në Belësh, qoftë personale, qoftë edhe me shoqatën. Zoti Estrev gëzon edhe një respekt tjetër të madh që nuk e ka ndonjë qytetar në Belësh. Është qytetar ndiri i Belshit, gëzon respektin e madh për gjitha shkollat që ka kontribuar në aktivitetet sportive, në gjitha aktivitetet kulturore dhe në të gjithë sistemin e tij dhe rrjetin e tij shoqëror dhe miqësor. Edhe sot takimi ka një vlerë të veçantë, gjithashtu simbolik, sepse sot ne këtu kemi të bëjmë me një certifikat nderi i cila vjen nga ambasadori global i paqes, Zoti Luan Hysa, i cili është prezent, dhe kjo është tjetër nder dhe tjetër mirë njohje për Estrefin, por jo vetëm për Estrefin, kjo certifikat është mirë njohje për tërë Dumren. Atëherë, përshëndetje të gjithëve, përshëndetje edhe në emër të kryetarit të bashkisë, i cili për një takim tjetër të rëndësishëm nuk mundi të jetë prezant. Edhe për mua, siç tha paraforci, është kënaqësi e veçantë që të jemi pranishëm në një ceremoni të tillë, që është thjesht por shumë simbolike, që ka të bëjë me dekorimin e qytetarit tonë të Belshit, sepse, si që dini, Estrefi është nga fshati Seferan, dhe për mua është kënaqësi që të jem pjesë e kësaj ceremonie, sepse Estrefi e meriton me kohë këtë titullin në ambasadorit paqës, pavarësisht se është ka dhe titullin tjetër qytetar nderi i bashkisë, e meriton sepse është me gjithmen njëri i qetë, që ka dhonë dhe jep mesaje të qetat, mesaje dashurie për gjithë banorët e Seferanit, banorët e Belshit dhe për gjithë zonën e Dumres. Është kënaqësi për mua që për zotin Estrev të jap këtë titull dhe ky nuk është një certifikat e thjesht, po është çmim Nobel. Ky jepet në emër të Kombeve të Bashkuara, që unë e ka propozuar dhe emri edhe propozimi u bë fakt. Dhe unë jam shumë krenar që ky e merr si artist që një çmim Nobel. Nuk e thjesht certifikat dhe kjo është çmim Nobel. Respekt. Ta gëzoj Estrefi. Faleminderit. Sukses. Tash ju falenderojmë për gjësi pjesëmarrësit që janë të gjithë këtu, me të bashkisë, me shokët e mi që i kam degës ushtarake, e gjithë poplit, edhe gjithë nëzazi që janë të bukur të ta fëmit, e të mësuset. Jam shumë i knaqur. Regjizori gjithashtu, Shefqet Hysa gjithashtu. Ju falenderoj të gjithë, edhe grupin artistik që ka arkasilën e të dhe orkestrës, me vathin krye, dhe më dhjap të njëmë të popli edhe këti publiku që të bëhet dhe maj mirë si është. Ju falenderoj shumë në ambasadorit.